Edhe në kohë të vështira si kjo e pandemisë, artisti duhet të tregojë rezistencë e të mos bjerë në fatalitet. Parashuta e shpëtimit nga trysnia e izolimit nga vakumi, për Sislej Xhafën është kreativiteti, të cilin nuk e shikon të shkëputur nga esenca e ekzistencës, marrëdhëniet njerëzore dhe dashuria. Ne duhet të shpikim vetë vetëm në kontekstin kohor. Ne nuk guxojmë të qenë viktim të një pandemie. Ne kemi kalu shumë pandemie. Edhe në tarmë do të kemi pandemie. Ne kemi pas pandemie në komunizmi, ne kemi pas pandemie në shumë pandemieve. Kështu që pandemie në fashizmi, pandemie e shpërëndërisë otomane, pandemie e shumë pandemie historike. Ne nuk guxojmë të i bim në kurth këtë moment, për një duhet që jetë mënyra kreative, se si me konfrontu edhe të shpikim vetë vetë në kohën adekuate të kësaj shoqërie. Personalisht për mua ka kriju një vlerë të jashtëzakonshme, për shkak se ka kriju një depth, një thellësi, një raport human, njerëzor, që është shumë unike. Se me para s'ka qenë ajo, unë tash normal jetoj në New York, kjo ka kriju një farë vetie, edhe ka kriju një farë për para ne gjithmonë ku kemi jetu, normal në progresin dhe dinamike në jetës si ku jeton në Tiranës, në New York, ose në New Delhi, ose ku do, ke pas atë shpejtësin ku koha e ka definua dhe kemi arrit qëllimet. Dërsa tash koha nuk ka përfundu, ose koha nuk u ndal, ka vazhdu me një ritëm tjetër dhe ka kriju, ka kësim bazë da vlera njërzore që besoj une, kjo pandemi ka kriju një vlerë shtesë. Për reflektim, respekt dhe vlerën e njerëzit si njerëz. Po më përsysh nga vim, apo dem, si stereotip, po flas në atë aspektin global si vlerë. U kjo është perceptimi im. Rikthimi nga New Yorku në Kosovë për artistin me famë ndërkombëtare nuk do të ishte i plot pa ndalur në Shqipëri. Kom arë për New Yorkit, para një jave, që kom pasë shumë shtirë me ardë, me uftu, dhe kom arë në Kosovë për shkak prindëve, për shkak se prindë kanë qenë vjetu. Dhe si, ne gjithë mund kemi jetu me maska. Për tash, maskat janë fakt. Pandemia, izolimi, ka kriju një tragedi globale, të pa mushëm, por ka kriju edhe një vlerë. Një vlerë të vetmis, të sensibilitetit, të solidaritetit, edhe të përkujdesit në tjerëve. Shumë rëndësishëm se nuk është atë një aspekti negativ, se akti lirisë nuk është akt filozofik, por është akti praktikimit. Njerëz më të afër aty ku banoj në ndërtes, normal kanë qenë vajzat e mija, dy vajzat e mija, kanë qenë njerëz cilët kanë pas mundësimi të taku, por kanë qenë individ normal dhe ata individ cilët nuk e kanë individ në komfort, të takohemi, unë absolutikisht nuk ka pas diskutim të respektojnë dhe atëve. Shë ka qenë një sinergji, si thot, shko ashtu si është dita. Edhe është beauty, është bukuria e ditës. Për kështë që pa plane, pa planifikime afë gjate, po shumë të shkurte, po me një vlerë, me një kualitet. Frika është një gjendje mentale, një kurzim mental, edhe unë besoj që ajo është frikë për shkak se edhe për shkak presionit mediatik i cili sot kemi edhe për shkak realitetit të hidhur që kemi. Po ne si njeri nuk guxojmë të frikohemi, absolutikisht. Klodedia e afron me publikun përmes një bisede në kuadër të festivalit të Resë, ku Xhafa rrëfen këndvështrimin e ti për artistin dhe boshin. Në emocione, po me këtë exchange, me këtë brim. Unë e besoj që në gjdo kohë të totalitarizmin mental, ose politik, ose fizik, ose në këtë rast global të pandemis, unë e besoj në kualitetin individual, besoj në fuqin individuale. Unë e besoj në atë fuqin individuale ku ne si artistin, individ që jemi të lirë, që jemi të pavarur, pra prap të mvarur prej kohës, se ne nuk jemi të pavarur totalisht, ne jemi të mvarur, ne nuk jemi të pavarur, ne nuk jemi, nuk ka njerëz të mvarur këtu, gjithë jemi të mvarur, po vendosim që ka parametrit me kanë të mvarëmi. Në këtë ras, ne si individ do të gjemë, jo vetë vete, po të adaptomi në gjendjen, po edhe të shpikim vetë vete në kohën. Në kohën, moment që jetojmë,
Kjo është një kohë magjike për artistët që mendojnë në solitud, nëse në normal fusha e teatrit shembull, që është shumë e ndëshkuar, ata ta duhet të inventojnë, të shpikin diçka të re, në mënyrën se si teatri mundet sot të funksionojë në kohën kështu. Që ne nuk guxojmë të qenë viktimë absolutikisht në çfarë do fuqie politike që mund të qenë totalitare ose në pandemie. Por ne jemi njerëz që kemi sensibilitet, po kemi ide. Dhe ide duhet të jenë si prioritet të konfrontimit. Kështu që unë besoj në fuqinë. Normal, unë nuk provokoj, përse të përtrag sinqerisht, me të vërtetë se unë besoj që jam në njëri cilët si ti, si kamermani, si ju kini një ndjenjë, një sensibilitet, ne provokojme, normal, unë provokona normal për kamerës, kamermanit, për juve provokona, provokona prej këti ambientin në Tiranë, provokojme një individual, ne provokojme konstant, provokojme për papërësis, për korupcijës, me provokojme, kështu që unë si individ, personalisht besoj që ne nuk mund me qenë indiferent ndaj gjithçka që ka ndodhë në rrjetet sociale politike. Pse jemi njerëz që jetojmë në një shoqëri edhe konsumojmë atë oksigen, edhe jetojmë në një shoqëri të konsumizmit global, në një kapitalizm të egër globale, edhe me një pandemi globale. Këtë rasti, kur ishem këtu 3 dimensione, 5 dimensione që letë jetojmë, ti si individ normal mundohesh të transformosh në qka poezi, në një poezi vizuale, në një ironi vizuale, normal, në këtë rast, në këtë kontekst. Duke mos ra në kurth të viktimizmit, ose në kurth të një farë pandemie mentale, duke thanë, ah, që ka me bojnë, si. Por ne do të me shkumë gjithmonë ma tutje. E ndërsa tregon veten në ditë pandemia, ai nuk qëndron indiferent as ndaj situatave politike në Shqipëri e veçmas në Kosovë. Politika ka një përgjithësi, një racionalitet, edhe do pasoja shumë më të mëdha. Ndërsa arti është magjik, i jashtëzakonshëm dhe nuk ka absolutisht kufa përgjithësi, por bën pyetje. Ndërsa politika duhet t'ia përgjigjë. Unë them nisën, unë besoj që problemi sot në Shqipëri edhe në Kosovë, është problem posesiv, patetik, generacional. Ku frima të reja, generacionale, të individet të rinj, nuk i ofrohet hapsirë, nuk kanë vitrin, nuk kanë një dritare, që të kanë një ajrë të freskët. Këta që janë që 20 vjetë, e kanë dëshmu me kretë respekt. Për mendimin tim, ata du dollë në pensjan. Problemi është generacional, patetik, posesiv. Dhe nësa të kuptojmë atë, ne do të jemi të vedishëm se sa që ka na besojnë. Dytën zënë do të ashtoj një eksat, besoj që kurse kom thonë në asë një intervjist, se ne mendojmë që akti ma demokratik janë zgjedhjet. Pajtojmë. Zgjedhjet vinë prej vajzës, se më është 18 vjeqarë individve e matutje. Thohet që është aktive dijes. Për mendimin tim është gabim. Sot unë e besoj që një demokraci si Shqipëria, si Kosova, mundu të arrim, dhe që të frumizoj të gjithë botën, që akti i zgjedhjes du t'jetë një akti konsumizmit. Që do me thonë që reflekton konsumizmin në sot shumë? Që nën që linë një vajzë ose një djalë në spital, një minutë merë oksigen, du të ketë edhe në ekstra votë për vajzën e vetë. E politikant do të punojnë ma shumë për qerdhe, për shkolla, për edukime. Se për shemë dhe ki një nanë në burë, ki 4 fmi, 6 vota. E për shemë dhe se unë e komarë në përfundim, me këtë respekt, në gjyshim që ka 90 vjeqarë, trunin e ka si 7 vjeqarë. Se si është e mundëm, aj, me këtë respekt që du të determinoj të ardhmen e të rinjive, ndërsa ajo që është kalinat moment, nuk ka drejt për të ardhmen. Është absurde që për mendimit e filozofia e raportit që do me thonë që zgjedhjet, duhet me shtim diskutim. Normal, kjo është një akt politik, një akt dashnis për vendin dhe për të ardhmen. Edhe kjo do të transformoj shoqërinë në diçka të ardhmen. Dhe shumë atë fort dhe në diçka unike.
nuk ekziston botë, besoj që mundet marr për këto vetreve, por gjithsesi duhet të shtimi diskutim. Artisti rrëfen nevojën për ndryshim e qasje dashamirësie ndaj të rres përballë një klase të sprovuar. Se nuk është e mundshëm një parti të jetë 20 vjet, një njerëz 20 me këtë respekt që ka bërë, të ketë alën një fuqi, do të ketë një far rotacioni, po duke kuptuar që sot nuk ka më akt i vedijes, po është akt i të drejtës. Pra një fëmijë që është linë një minutë në spital do të ketë të drejtë të ekzistoj, të jetoj. Kështu që unë besoj në ato. Kjo është një farë utopie, shpresoj që të jetë një realitet. Xhafa është kritik edhe ndaj qëndrimit të ftohtë të Europës që lë të vetmuara të mbyllura shtete në zhvillim si Shqipëria e Kosova, që në këtë situatë të jashtëzakonshme kanë nevojë që të ndjejnë solidarizim prej vendeve të Bashkimit Evropian. Është një përgjegjësi politike. Unë nuk jam politikan, kështu që nuk di si ta definoj atë. Besoj që një përgjegjësi politike ku sot Evropa ama parasysh ka përballon, konfronton këtë pandeminë në mënyrë shumë serioze. Është një ndëshkim nda një vendi si Shqipëria ose si Kosovë ose si gjithë vendet tjera në Ballkan që në evolucion, që nuk kanë kushtet evropiane dhe të ndëshkohen në këtë mënyrë. Unë nuk besoj që rritja numrit të COVID-19 individve do të jetë një përgjigje Evropës, po do të jetë me përgjigje me solidaritet. Këtë rasë në presë për Evropës ma shumë që të ndimoj Shqipërinë të kujdeset dhe qytetarët vetë, por në përmjet mënyrave, formave ndryshme, po jo në përmjet blokimit, se blokimi për mendimin të jam gjdo blokim, gjdo formë blokimit, është një farë kushtëzimi. E kur ti kushtëzën, edhe në këtë rasë normal Shqipëria ka reagu me kushtëzim, për shkak se imi bloku, po kjo dhe tjetë vetë një momentum, dhe besoj kjo dhe të gjithë një zgjidhje.